një njëri i pasionave, që gjithë energjinë e tij e ka motorin lëvizës për profesionin që ka zgjedhur të bëjë në jetë. Edmond Prifti është nga ata gazetarë që nuk e njohin shmangen. Madje, është aq perfeksionist sa ka dashur të bëjë gjithçka vetë gjithnjë. E para është fjala natyrisht, por pasaj ai është dhënë figurës, audios e montazhit, duke u bërë gazetari multimedias. Për të arritur deri aty, Edmond Prifti ka lëvruar në përpothuaj të gjitha zhanret e gazetarisë, me kureshtin e lindur e për të mësuar diçka të re. Nga departamentet e sociales dhe investigimeve në medjen e shkruar, tek shkrimet e kopertinës për revista të ndryshme për të pozicionuar nga 2009-ta në atë që adhuronte më shumë, në drejtimin e departamentit multimedia në ATSH. Komunikimin e ka patur gjithnjë pikën e tij të forcës dhe kjo dallohet në të gjitha produktet e realizuara prej tij: dokumentar, reportazhe apo programe televizive. Ku spikat, çfarë më ofron në radiotelevizionin shqiptar? Ajo që ofron gjithnjë Edmond Prifti është mprehësia e fjalës, e të qenit një me ambientet e punës si gazetar, bashkëpunëtor në UEQ apo mas media të huaja, gjë që e ka bërë të fitoj një sër çmimesh në konkurse kombëtare dhe ndërkombëtare. Një punë e mirë bëhet me shumë pasion, dhe vetëm kjo nuk i mungon Edit, që në fundjavat e udhëtimeve ka njohur jo vetëm kultura e mentalitete, por i ka përjetësuar në një arkiv personale me më shumë se 500.000 foto. E me gjitha të, a i vjen në pasditja i me gjelbër të lëfej një destinacion krejt tjetër, nga ku nisi gjithë luktimi që e përgatiti për gazetarin që është sot.